Përshëndetje të gjithëve. E di që të gjithë do mendonit pse Mateo nuk ka hedhur akoma asnjë post, asnjë story, nuk ka thënë asnjë gjë publikisht. Po që në momentin e parë që kam dalë kam pasur probleme me telefonin. Më pas kam preferuar të pushoj pak, të shpenzoj pak kohë me familjen. Edhe mund të them që nuk mund të kem parë as një 5% të gjithë asaj që keni bërë për mua ndërkohë që unë kam qenë aty brenda. Fillimisht doja t'ju falenderoja përzemërsisht gjithëve pa fund, pa fund, pa fund, pa fund për gjithë mbështetjen që më keni dhënë, për çdo votë, çdo vlerësim, çdo koment, çdo fjalë të mirë, çdo suport, çdo letër, çdo parashut, çdo dron, domethënë ju jam pa fund mirënjohës që të gjithëve. Momentin që isha aty brenda, asnjëri nga ne nuk e di se çfarë bëhet jashtë. Normalisht që edhe unë në atë pikë që arrita e kisha dëshirën për ta fituar çmimin e madh. Por kur dola dhe pash gjithë mbështetjen e publikut, gjithë dashurinë e publikut, unë mendoj se dashuria e publikut është 100 herë më e madhe se vlera 100.000 euro. Edhe një herë doja të falenderoja të gjithë shqiptarët e Shqipërisë, e Kosovës, Maqedonisë, Malit të Zi, Çamërisë, diasporën, Amerikën, Kanadan, Australinë, Europën, shqiptarët gjithë botën, ju falenderoj përzemërsisht, ju dua shumë, edhe do jemi bashkë shumë shpejt.